Një aksident rrugor është regjistruar në fshatin Mjet. Specialistët e seksionit të qarkullimit rrugor proceduan një 18 vjeçar, pasi ky shtetas duke drejtuar automjetin ka humbur kontrollin dhe përpasoj ka përfunduar jashtë rruge. Nga aksidenti, ai ka mbetur veti dëmtuar së bashku me një tjetër 18 vjeçar, me të cilin po lëvizte në automjet. Dy të rinjt janë dërguar për mjekim më specializuar në Spitalin e Shkodrës dhe ndollën jashtë rreziku për jetën. Ndërkohë në 24 orët e fundit, specialistët për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare proceduan një 51 vjeçar banues në Vallën e Dejës për veprën penale të ushtrimit të aktivitetit tregtar të paligjshëm apo të paregjistruar në organet tatimore, si dhe për fshehje të ardhurave, pasi u konstatua duke ofruar qytetarëve shërbimin e transportit me automjetin e tij, pa qenë i pajisur me dokumentacionin përkatës. Specialistët e seksionit të hetimit të krimeve proceduan një 40 vjeçar banues në Melgush për ushtrim dhune psikologjike ndaj bashortës së tij. Një 70 vjeçare u procedua pasi ka kanosur vazhdimisht një 30 vjeçare për motive të dobta. Dy shtetas të tjerë janë proceduar pasi kanë goditur njëri tjetrin me sende të forta. Ndërkohë në datën 17 shkurt në Velipoj, një 56 vjeçar ka humbur jetën në automjetin e tij, ku hetimet e para dyshojnë se ai ka ndërruar jetë për shkak të një arresti kardiak. Ndërkohë një 48 vjeçar ka denoncuar në polici se janë hapur disa llogari në rrjetin social TikTok në emër të vajzës së tij. Të gjitha këto raste i kanë kaluar prokurisë së Shkodrës për veprime të mëtejshme.